Më ke dashur, mirë mloma dhe mirë se erdhët edhe në këtë emision të nxehtë, se tash veç temperaturat po shkojnë te na flok. Edhe besoj që krejt shqiptarët ose janë pushim ose janë të bëu plane për pushim, ata që janë diaspora më larë neve në Kosovë dhe më kënaqë bashkë me ta, me fillu një fardas me të madhe se kur vin diaspora në Kosovë bëhet një vend fantastik. Edhe pse fantastik është edhe para ata, po ata e plotësojnë mushin, i dhojnë shpit, i dhojnë njët, i dhojnë gjallëni këti veni, të vogël, po më të mirë në botë për neve që jetojmë këtu. Ata që na ndihmojnë neve që të jemi bashkë çdo javë, janë partnerët tonë që janë shumë, edhe janë kompani fantastike. Cima Construction më e madhja në Kosovë, me ndërtimin e krejtë Republikën Simpatike të Kosovës, ja ka nisë në Suarek, edhe nuk e ka ndërmend me përfundu as Prishtinë, as në Gjilan, as në Terizaj. Të më thonë është kompani që ndërton më shumëti në Republikën e Kosovës. Mesim në Suharek, e falendrojmë Frutex, Golden Eagle dhe Relax, i cili se fundmi i ka dhuru qytetarëve të Kosovës në veçantë Suharekës një karnaval fantastik, një karnaval i cili mund me pavesë në vendet tjera të Evropës të botës, me qindra mira njerëz, me dhjetra artist më të mirë të këtë rojë shqiptare. Golden Eagle dhe Relax jeni kompania ma serioze e prodhimit të pijeve në vendin tonë, përveç pijeve edhe organizimit të eventeve. E keni dëshmu vetën me karnavalin Golden Eagle. Kështu që fat e ju shqiptarë mund tash me pi energjin këtë kohë të nxehtë, edhe Golden Eagle Junior tash është në treg për moshat 15 plus dhe 18, jenë kanë pak diskriminum se s'ka mund me pi energji, për tash e kanë mundësin, e lejume me standarte dhe e prodhume për junior, pra Golden Eagle Junior dhe natural 100% pa sheqer. Arjoni kompania më i me thonë ma modhja në vendin tonë, mbi 500 punëtorë që e ka ndërtu krejt Mitrovicën dhe Mushtrinë. Tash e kena në Prishtinë 3, me banesa fantastike, lokale fantastik, si dhe parkingje e gjithë shka që ka këtë bëjme një jetë normalet e njëriut. Ju që kene nevoj për banim, dojtonu të Arjoni kompani se bani zjedhen më të mirë dhe ideale për një jetë fantastike, me pa Prishtinën e vjetër, që thojmë na si në shumë plak dorës, veç të Arjoni kompani mundi me bo zgjedhjen. Për më dokë bukur, për më dokë tash i freskë dhe fantastik, para se me shku në deti, Diamonds Klinik do të me shku me bojnë një tretman, dhjetra tretmane, dhjetra, kur thomë dhjetra, për e me dhjetra, ftyrë, lëkurë e gjithë shka tjetër. Laseri Kandela për banë punën për mërkulli, stafë e mërkullushim, shko banë të bukur, shko një deti, martonu dhe shtonu. Ata që na freskojnë gjithë verë, quhen Ital Termi, kemi në Prizren dhe në Soharek, kompania e njohur tashmë në Kosovë. Ital Termi e ka një brand fantastik italian ferroli që për verë, neve këtu ku jene të studio, e ka bërë shumë flest, dimrit e banë hot, kështu që me ferroli asë nuk ki ftoft edhe asë nuk ki nxehtë, ki temperaturën konstante. Në për shtëpi, banesa, në për biznese, ku do që jeni, pa pas një pajisje të ferrolit, nuk është mirë me kalu këtë verë. Unë e çdo javë vishëm të Labinot Gashi, miku i dashtun, i cili tash është me lokacion tri në rrugën Prishtinë Ferizaj, kilometri 3-14, maksimum 15, ona djathë është Labi, vetëm për meshkuj. Ju që keni një jetë për martu si jetë, u të rëshëgofshi, shkoni vesh në bukur të Labinot Gashi. Për me bëhë ambientin e bukur, duhet me shku në Ferizaj, Prishtinë Ferizaj tash i ka maksimum 18 minuta, edhe keni atje elektrolulin që juve ju pajis me të lustria që i kemë na këtu në studio. Shtëpi të reja, pa këtë pamje fantastike nuk ju kësha propozu. Elektrolulli është një biznes më i madh në Frizaj, e gjeni letë, pajisni me në trupa ndryqus, hinin shpitre, vina mja bërë për haj e kështu më radhë. Sonte, kena me pas një mësafire fantastike, po para se me zbulu mësafire, në kam obligim e falendëru edhe ata që tash po mbjellin flok mas shumëti dhe mas mirëti në region. Vatan Med në Prishtinë dhe në Shkup, mjek të vim për Turqie. 15 vjetë majeri do kësh minimalisht. Shko mbjellin flok e mos rej pa flok. Unë e kismet si të kalon që kë emision për një 2-3 javë një muj maksimalisht, e mbjullim sezonën dhe shkoj i mje dhe flok bona një 20 vjetë majeri dhe vi në sezon 3 me flok të mbjellu në dhe gjatë, ako milë shumë prej në odit ju dhe që ka, se ju mu ka bo shpirti tel pa flok. Kështu që Vatan Medi me doktor për Turqie e krym punën në mënyrë profesionale në Prishtinë dhe në
shkop. Diaspora ka njësë më ardhë, mësafirja jonë që sonë të kena është një vajzë fantastike, që ka lindë jashtë Kosovës, jeton jashtë Kosovës për full dhe këndon Shqip bashkë si Bilbel dhe diaspora neve dinë me nabo shumë krenarë, sidomos vajza tona që janë këtë botën dhe kënojnë mas mirë ti në botë. Sonë të kemë Sihana Hagjenikaj. Mirë se ke arë, Sihan? Falem dhe e që petim për shpër. Aje okej? Okay? Po. Ti me klimen, aje përshtat këtu në Kosovë tash? Po. Ju, a keni në zetë atje, po më do këtë gjithë? Jo, tash të dimër. Tash dimni, a? Sa mërë atje ftoft të ju? Ka njerë është kanë minus një. Minus një? Ko ku shfar dimni, o, zëti madhë. Dimen, adhe kështi modest, i but. Yeah. Sihana për ndryshe jeton, ka linë dhe jeton në Australi. Po. Familia i ka shku në kohë të luftës. Po. Edhe, mandej, ka zhvillu jetë edhe po jeton edhe po vepron në Australi. Ke lindë pas luftës ti, që i kere, po sigurisht ka të regu familja që shkan shku atje. Po. Edhe pse kanë met atje. Po. Si ha, na përndrysh është vajza që ka morë pjesë në Voice Australia, e, ka qenë vetë mja shqiptare, e cila u konë në grupin e Rita Orës, po. E që i ka përvasu shqiptarët mësë miri kjo bashkë me Ritën. A e një mirë? Shumë mirë. Kur ke shku, kur e ke kalu atë testin e parë, kur e ke kalu provat e para, kur e kualifiku? Po, jam konë shumë e lumëtër. A ka pas shumë njerës, Sihana, para si me u bo pjesë marës në Voice? Ka pas shumë applications. Shumë. Ka pas nimi, zdi numrin exactly, po e di që e gojnë konë nimi applications. Nimi? E ora numre deri 90. 90? Po, contestants. Dhe më thonë, prej nimive, 90 kam po dhe me morë pjesë në garë. Po. Ti njona prej 90-ve. Po. Edhe Rita Ora të përgjeli ty që me konë në grupin e saj. Po. A unive mirë? Shumë mirë. Qëfarë në dini më konë? Tregona, kur e ki pasë Rita një ri, kur është këthuj Rita, ka te, kur u konë një emocion sigurisht i malë? Këtë jom... Unë e kom konë fokusume me jatë në performance të mirë, se edhe e kom patë atë din shumë qef që silët Rita, se gjithmonë e kom patë qef Ritën edhe o konë ma idol for me, edhe këtë silë Rita jom konë shumë shokt, so konë last second që e tënë. Edhe jom konë very shokt, po jom konë shumë e lumëtër, se shumë e du Ritën, edhe jom konë e lumëtër që jom konë në her team. Këra me folë pra për Voice-in, po do da me folë pak për ty, se ti për folë shumë i Shqip, do në gjuhën Shqip edhe pse ke linë në Australia, edhe pse Australia është largë, edhe mund me pas ma pak shqiptarë, në atë pjesë të botës, po ti po fol mirë shqip. Do të thonë në shtëpit juaj është fol shqip gjithë. Po. Ti e ke mësuar pinonën si babës. Po. Okej. Okay. A ju tregon ose a ju ke treguar njerëzve që ti jo je me priorë për një vend të vogël në Evropë dikon? Po. A kanë ditë ku është Kosova? Jo se kanë ditë, po më shi tregojnë në Ballkan. Po. Tanshim e marrin vesh kajt janë. Mandej e din. Po. Ti si një vajzë e reje në Australi, atë vjen shpesh në Kosovë? Po, vina gjdo 2 vjetë. Gjdo 2 vjetë? Po, pushim, se e kena qef Kosovën. Ki qef marë në Kosovë? Po, qka të pëlqen? Gjithë shka, njerëzit, buka, the vibes. Buka? Yeah. Okej, okay, dhe më thonë buka, ti në shqiptarëve të në dorë në diasporës, buka jo pëlqen shumë. A dhe në me gatur Shqip, ti? Po. Tonat kështu? Po. Qka? Pite. A qëtë pite, a? Po, no. Shqo. Pire me gulash. Pire me gulash. Ani më shku më hona i dasëm në përëbosh, të me atë tablën që i hangëshëm ka një kështu. U ka fantastike. A kështë jetu në Kosovë? Kështë jetu? Kështë jetu, a? Po. Ashtë veni mirë. Njështë të mirë. Okej. Okay. Qëta pjesë për që më shku? Kërë jetën ti në Kosovë, kërë vjenë? Unë jetën në Vushtre. Në Vushtre? Po. A keni gjykime në Australi qajtë? Po. No. Po, vëllajt. Në Australia? Po. I keni gjykime të qajt, pini qaj, si më konë në Vushtre këtu? Po. A ka qaj me blej? Po. Po. Edhe gjykime? Po. Krejt i ki. A i qetë ti në herë prindve? I qetë, a? I qesë. Okej, okay, që jam e shqiptarë dhe më konë që ti qka dush, pa ti morë gjykime në Australi, nuk ka shans. I konë halon e dasëm Kosovë të ashverës? A i shku në konë? Jo, jesu halo, a? O, oh, Gjenarë, ma këpot një shpikit në kësë kini, se keni qef shumë dasë, ma ju. Yeah. A je kona herë? Po. A të pëlqen? Shumë. Muzika, krejt. Muzika pak halakom është? Po. Me të pona, me kështu. I shumë pëlqen. A ngonë muzikë shqip? Po, që shumë. Kusht pëlqen prej artistave shqiptarë që ti
thu po, kjo se ky kënon shumë mirë. Ka shumë, shumë. Jetë bja tre përmend mi. Unë pëlqen Dafina. Dafi, okej. Okay. Yli. Yli Moni, po, bravo. Elvana Gjata. Bravo. Gjensila. Edhe Ledri. Okej. Okay. Ka një zorë shumë të mirë. Shumë ka këmëta që këmë mirë. A është zorë me jetu në Australi edhe më morë më muzikë? A është trajt industria, a ka probleme, po, a ka venet mira për me bo kongë të mira, po, a ka studio? Po, është trajt, normal, është trajt që të konë. Shtrajt? Po, veç, ki atë me bo studio, ki me bo video clips, e krejt i ki asajte. Shtrajt po thuk po? Po. Ty të kam shtetë familja? Po. Po, kër i konë ngarë, a ki pas në imështetje financiare prej organizimit, prej produksionit? Qysh? Kër i konë ngarë në voice? Je. A ke pas imështetje financiare, a ke marë pare? Pare? Okej. Okay. Jo. Hiq, as një shpenzim? Jo. Ai që e fitan The Voice, ta në shi merë pare. Pa e fitu? Pa e fitu. Një fitan në dhe tjerë? Po, shkojnë. Okej, okay. Qëfar ondra shkis, Jana? Që ka ki qef me bo njët? Njët? Po. Kam qef, më mdal emri edhe më bo një worldwide superstar. Si kush për shemull? Si Beyonce, Rita Ora, Dua Lipa, Christina Aguilera, Secret. Që tu janë ondra tua, dhe më thonë. Po. Bravo, qka të ka thonë Rita Ora, kur të ka taku? A u konë e ljumë të që ti e shqiptare dhe ki morë pjesë në Voice edhe ki pasë sukses? Shumë u konë e ljumë tër, edhe kër e ka marë vesh që jam shqiptare, u konë edhe ma e ljumë tër, se kur se ka pat një shqiptare në tim, edhe ka pat qef se me pat një shqiptare në tim, edhe u konë very happy. Edhe dikush për grupit ju i ka fitu në Voice, në po. Më thonë grupit Rites. Po. Okej, okay, po aja sigur që kërën lumëtër edhe reagimi sa jo kërën fantastik, kërën ka kuptu që ti e një vajtë shqiptare dhe po mërë pjesë në Australi. Po. Bravo. A ki me këndu Shqip në tarëme në Anglisht? Anglisht e kam për me knu, po edhe po. Shqip kënoj për qef. Për qef. Po. A Shqip kënoj për qef, po. A punën po. Ki me bo Anglisht, do po. Më thonë, ki me këndu në gjuhë anglize. Po. Okej. Okay. A e din që muzika shqiptare është kogja in në për bot? Hebi, hebi. Dhe më thonë, sidomos rrimat hip-hop, R&B, janë shumë. Si Hana, ke ndegju në herë, shok tu ose shok që të ngu muzikë shqip, a mo që nuk janë shqiptare? Po. Ka, a? Po, ka. Është një qik që e një në Australi, është make-up artist. Okej. Okay. O konë të ma bo my make-up edhe... Adin, e shaj një kongë, ta e ngaj shumë Sunan Hoxhën, adin. Sunan Hoxhën? Po. Sunan, në përdi në birë, të të ngu në Australi. Yeah. Jo shqiptarë, ajo, a? Jo, ajo, sa shqiptarë. Kurdistan. Okej, okay, e ka zovët që ky... Po, shqiptarë. Shqiptarë i shqiptinës dë vjetër. Po. E tha, yeah, I love his music, tha. E ngaj gjithmonë. Okej. Okay. E tha që muzika shqiptarët pëlqen. Po. Veni jonë për të pëlqen. Po. Kosova të pëlqen. Ushqimin në Kosovë, fantastik. Po. Këngurë s'kim. Jo. Ka atje bol. E, deti atë ki po, a i konë herë të nanë deti? Po. A t'ka pëlqy? Shumë. Maj mirë si juvi atje? Po, mu më do. Maj mirë, a? Po. Pse maj mirë? Zdi, vish... Ha? Maj bukur. Maj bukur. Edhe maj mirë. Maj nëzit. Po. A, maj mirë, shqip. Ti dje ka pa kom me jetë kështu pa sandale, po besoj që adaptohë shpejtë. Dë përhom djekën shpejtë kom. Dasë me e kante, po, të kanë bëllë që shumë. Shumë. A të kanë tonë, babi mami që ti të është me gjithë ka dal, ku të vjekoha një djallë shqiptarë, sigur të po, të kanë tonë. Po. Shqiptarë, a? Po. Bravo. Yeah. A ki me gjithë të shqiptarë tani, a? Ku të vjenë koha? Po. Shqiptarë të po. Këtu me morë me vetja, atje. Ku të kësmet? A ki me gjithë këtu me morë tani me vetja, ka dhe atje. Qysh është kësmet? Halas e di. Halas e di, dhuj. Halas e di. Po, me nësi shqiptarë po. Po. A, do më thonë edhe atje print, jenë njëjtë si këtu, a? Po. Nuk ndryshojnë kur gja. Për shkatë mërë molli mas shumë ti në Kosovë? Për mërej ku i atje? Njerëzit. Okej. Okay. Ushqimi është shumë i mirë këto. Edhe në Australia dhe në kena ushqimin mirë, vesh. Këtu këtë vjen e ki pak different, like, e ki different. Këtu e shqirë ma shumë. Edhe era dhe krejt different është në Australia. E vërtet, këtu shkon për shemull në Gjakov, me se pat e kemë edhe lokin ma vonë në Gjakov,
pejtë qanë, afra dy gjakova, ta pjek mishin, në deqan njët era. Po. E su gjungit e dhe që po, pa dhe këtu në zgarë që bon. Po. Bravo. Ty po thu që dimi bo dhe këtu pun, tjera. Këthemi prap në Australi, atë kanë gjeluzu, ata konkurent tjerë, ku të kanë po ty shqiptare, të kanë dëgju si po kënër mirë, të kanë zgjede rita, atë kanë pas pak inoti, pak gjeluzi? Mu më ka duk që s'ka pot, më nështë ka pot pak gjeluzi, se po. Normal donë më konë the best you can, aha. Po ju në i sanë më pot. Ti se ki vrejtë, hiqë. Në qovë se të këshin thirë më nëjë festival në Kosovë dhe në Qipëria, kështë ardhë? Po, of course. I kështë ardhë. Kështë ardhë. Ta është edhe Kosovë ka drejtë mu përfaqësu një Eurovision, kështu që një zonë jytë i fantastik, besoj që nga kishë bo nërë, edhe neve, edhe pse na kemë talentat mirë në Kosovë, po, po. Juni, edhe ju një tonë, dhe më thonë, edhe ju një të Kosovës. Po. Kishë ardhë pa problem. Kishë ardhë pa problem. Me kënu Shqip. Po. Me përbasu Kosovë në Eurovision. Of course, 100%. Me marë pjesë në garë, mas pari, me nëzavarën e parë, edhe me shku. Yeah. Perfekt. Apo në kënë një kongë për shamull të Shqipërisë të mesme, ose jo, më falë, të jugut, ose një kongë hit të shqiptarë, të karanë ty familja të ka detyru, ka pak me mësuë këtu kongë që jenë e, pak me shtrimje të ndryshme, për shamull të manë kuqe. Në kërinë e për një kongë të manë kuqe. Po. E dina, po. A e sigurt? Po. A na këndon? Po, çjo. Çjo. Na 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 na
moj dilleti Në dritare vajzehet shame Lozon njare Bravo, Sihona. Falënderit. Të manë kuqen. E Shqipërisë të jugut. Bravo. Pedi që ditë shkojnë shpejt, kur je kështu në pushim, sa je konë Kosovë kështu, a ke shku me nëjë studio, me bërë nëjë kongë, a ke me bërë nëjë kongë tre, nëjë kongë tonën, që ka më ndodhë për ty tash? Unë jam marrë tashtë në Kosovë, se kam të disa projekte me kry. Jam shku në Tiranë. Okej. Në Durrës, me kry një kongë me një producent. Okej. Një kongë e anglisht, e jam një që e kom shkru. Edhe kom marrë very soon. It's coming very soon. Po ma shumë së mëna me folë. Okej, ma së falë ma shumë, se te del projekti. Ti e dhe betë për shkruun? Po. Bravo. Do më thonë se ki probleme shkrujt kongë? S'kam probleme, gjithë më në kom shkru. A shkru në kongë vishë për veti, ala për tjertë? Vishë për veti që tashtë, po dhe qa pa dëshirë për tjertë. A ki qef edhe për tjertë, apo? Po. Sa orë në ditë merësh me muzikë? 6 orë, thonë. 6 orë gjdo ditë? Po. Gjdo ditë? Po. Bravo. Edhe plus në shkollë. Plus në shkollë? Je, një orë në shkollë. Me punu halas ke fidu? Apo nën? Qysh? Apo nën? Jo. Halo. Okej, dhe më thonë shkollë edhe 6 orë punë gjdo ditë në studio. Po. Nuk e ndërprejnë hiqë. A ka shumë studio të muzikës në vendin ku jeti? Po, ka shumë. A ka një producent shqiptarë? Jo në Sydney. Nuk ka? Nuk ka. Okej, po më ndërësa me ditë qmimet, sa më në më kushtu një kongë, me tekst, me instrumental, me krejtë. Sa para më në më kushtu në Australi? Ta është në dolarë, e thamë më nëse këto i kënë. Okej, dolarë. 1700, sa më edhe? Dolarë të Australisë. Kjo në do këtë dalon pak me dolarën Amerikanë, është pak maj ullët, maj vogël. Sa euro bojë 1700 dolarë atje? Shtyve lajnë. Nuk e din? Nuk e din. Po e di që sakë që është pak ma vlera, është ma vogël në tregë e dolarët të Australianë, nuk e pas një shtrejt. Ja, nuk është shumë shtrejt, po... Bol janë, kur bëj shumë, bëhën bol. A ki pa nëherë, ku jeni Australia atje, në gërën e emision në Shqip, a këqyre emision në Shqip? Po, që shumë në. A ki pa nëherë, qëtë emision atje? Sigur? Gjithë më në qyrem Kosova Show, with my family, pina qaj. Qaj, po, dhe më thonë shqiptarët, o, përshajnë e matë mirë, në honë me në që, pa i morë një parë gjëgjima, dhe që është mishtina një kozmike, nuk e lojmë. Po thu që e këqyri këtë emision. Po. A mund të me në këndu një kongë për shambull që u kënu këtë emision, që një për shambull Eli Mollajt? Po, të shumë. Një balada, a? Po. Jeta pra vazhdoj? Po. Sigur? Yeah, hajde. Let's go. Eli, go qikën e rej, që u shkënuat konga live në emision, ti e ki kënu më ke shkri, po që edhe diaspora jo në dashtër, vjen pjatit në ingon kongë, imëson, i kënu në Shqip, a ka gjë ma mirë. E gati? Gati. Shkojmë. Jeta pra bështon Kujtimet ma vinë pas Kjo dëshuria Jo mbaroj O me të mo nuk flas Se shihemi shumë rral Shkem dhe nga një shikim Se ti kom bo halal Ishe shpirtim Si jeta pra Kujtimet ma vinë pas Kjo dashuria Jo mbaroj O me të mo nuk flas Se shihem i shumë rral Shkem dhe nga një shikim Se ti kom bo halal Ishe shpirtim Ati në shtrate Vjetër, unë do të ndaj me të kanë të tërë Po imazhi ju të këmua Shpesh me sfaqe dhe pëse stua Nuk është ratë për pute mua Tësh me tanë shtratë të do të mbes Unë ma kanë thonë shumë herë të dua Dashuria
si kolin edhe do të vdes o moja mira dashuri shok në zemën do të mbes se po ta djek në flak shpetim shtratin ta boj hi se ndoshta si ka hak e mira dashuri Ti në shtratin do të vjetër On do të daj me dikon të tër Po imazhi u të këmua Shpesh me sfaqe dhe pse stua Në kë shtrat për pute mua Të shmetar shtratin do të mbes O ma kam thon shumë her të dua Ta shuria Si Hona, bravo. E ke këndu njonin prej hiteve me matë më lasë që është bënë këtë emision. Një këngë fantastike e kënduar fillimesh nga Eli Molaj njërë biljante, po dhe qika që sonde e patëm këto njërë fantastike. Ajo, ke mësu shoqev në i fjallë Shqip, ose shokve? A din Shqip në i fjallë da? Po, me kovlajnë jam një shok. E kam në Matthew. E a i gjithë më vjen të na edhe në hanë Pite. Pite. Han flin. Pite, po. Han e shumë ja kona flin. E a e gjithë më në anin neve të fol. E e na i thëna, më fala dhe mese, po folim shqip. Po. Ta ta hajtë si po pjo marrë veshë në ju bedin. To është shpesh. Po. To është shpesh. Si, më su me neve edhe të fol shqip edhe i din do fjale. Do më thonë, si janë ati në shpi, ju këni fol gjithë më në shqip. Gjithë më shqip. Gjithë. Babi na mytë, mësë me fol shqip. Babi na? Mytë. Na mytë, bravo, pra që është Dhe më thonë që ta janë shqiptarë, që kudo që shkojnë, kudo që janë, edhe kudo që jetojnë e veprojnë, zemërë e shqip, edhe fëmija normalisht më ndej dalin të manë kështu shqiptarë 100%. Yeah. Si Hona, the më herët në dëgjova që yllimonit pëlqen. Po. Që shkëndon. Na kena me shku me pak marketing, edhe më ndej temi na këndu një kong të yllit. Po. Sonda këna më të lodhë, po Australia është largë, e mandej nuk mujna me të nëzonë sa orë që të dojmë në edhe publiku. Kështu që sonde lodhë është pak, edhe ja, po thu që Shqip këndoj për qef, a moti po këndon shumë mirë Shqip. E po folë shumë mirë Shqip. Falendit. Bravo, marketing. Shejnë ma kem bet Sër folë shejnë ma ke lan Sër frymen ma ken zan A jetu i pa A jetu i pa A jetu i pa A jetu i pa Pande si pa vlon Kish birti Do dalesh angihesh najher Ku kesh kelti Bari nuk ka dalin Të rizgjia i papar A jetu i
bleqe, t'lumë. Si ona ina në fund, unë, edhe publiku ju, këna më të lu fat, ishola ku të vish mas 2 vjetëve, në jenë 2 vjetë të vi. Jo, vi në kështi. Okej, okay, më në u këthy si super yll, që që kena rriten, Dua Lipën, Bebe Regja, e plët emra fantastik muzikë, që edhe si hana shumë shpejt, edhe ka të garantume këtë rrugë së është vajzë e mrekullushme, edhe këndon si bilbil. Pushim të mirë në Kosovë, po. Shijoje në maksimum, Haflia, Peter, shko në për Dosma, shko në për vene ku bëhet festa, knaqëm me familje, qmalu, edhe me në pru hite. Okej? Okay? Yeah. Falenderoj shumë, u pafshim në tjera suksese. Para si me mbyll, unë e kom të lënë vetë me orkestrën, po. Edhe ti më na këndu edhe një këngë për fund edhe me mbyll këtë pjesë. Po. Okej? Okay? Të ma helmon në ty sharab Sharab shto got Po të sho për të shafue me te Si s'pat të pak më shi Me lani kot ma të mirë Kur gjitha ty t'i dhash Pre nga kjo pa besi Se putjet arami ke ba Ten ma helmon në të sharab Sharab shto got Po asha për të shafue me te Si s'pa të pak me shi Me lani kut më të miru Kur gjitha ty t'i dhash Pre nga kjo pa besi Se putet arami këbar